Zoti Molliqaj, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Keni qenë disi kritik sa i përket propozimeve të zotit Kurti në takimin e parë që ka zhvilluar me zotin Vučić. Pse i keni kritikuar ato propozime? Çfarë nuk shkon tek ato? Besoj që tani janë bërë më shumë se 20 vite prej kur Kosova është liruar nga Serbia. Tani në Kosovë kemi një mandat të një qeverie që ka marrë mbi 50% të elektoratit. Dhe pikpamja e partisë tonë është që Kosovës i duhet një zgjidhje përfundimtare e qëndrueshme dhe që garanton dy gjëra të rëndësishme. Në njërin anë shkputjen përfundimtare nga Serbia dhe në anën tjetër njohjen e subjektivitetit të Kosovës, pra jo njohjen e Kosovës, po njohjen e subjektivitetit që nënkupton që Kosova ka të drejtën e vet të organizohet brenda dhe së jashtëmi në kuptimin e bashkëpunimeve rajonale e qofshin ato dhe të bashkimit me Shqipërinë. Qasja e zotit Kurtit është vazhdimsi e asaj që kanë prodhu qeveritë dhe negociatat e mëhershme. Pra duke e zgjedhur ndërmjetësuesin Kurti e ka zgjedhur edhe llojin e kompromisit që ai do të bëjë. Për neve është absolutisht e papranueshme që të kemi një prolongim, zgjatje të konfliktit të ngrirë mes Kosovës dhe Serbisë dhe të një konsolidimit të pushtetit të serbëve përkatësisht të Serbisë në Kosovë, që do të jetë asociacioni i komunave që quhet me shumicë serbe, por tani do të gjitet një emërtim tjetër për shkak se një gjë të tillë nuk e ka lejuar gjykata kushtetuese. Pse thoni duke zgjedhur ndërmjetësuesin? Kujt po i referoheni? Po tani nëse keni parasysh sadopak historikun e negociatave të Kosovës, ne vitin e kaluar kishim një tendencë të një marrëveshje në Washington, e cila u reduktuar vetëm në një marrëveshje ekonomike dhe u hoq pjesa politike. Kurti qysh në mandatin e parë, pra si qeveri Kurti ne, dhe tani zgjedhej si ndërmjetësues Brukselin, përkatësisht përfaqësuesin e Brukselit, zotin Borrell. Gjithë ata që njohin zotin Borrell dhe zotin Lajçak, aspiratat e tyre për zgjidhjen ose synimet e tyre, më mirë me thonë, për zgjidhjen e problemit mes Kosovës dhe Serbisë janë përmes ndryshimeve kushtetuese në Kosovë dhe në Serbi dhe akomodimit të autonomisë trefisht që ne e quajmë. Autonomia trefisht nënkupton një status special për veriun e Kosovës, ku më shumicë është nga minoriteti serb, për pjesën e serbëve në jugun e Kosovës, ku do të kenë kompetenca të shtuar dhe do të jetë ky asociacioni i komunave, të cilat tani kryeministri po tallet duke thënë që mund të kemi asociacion të gjeografike, pra asociacioni i komunave të bjergëve të tilla, dhe autonomia e tretë ka të bëjë me zgjerimin e territorëve, zonave të numrit të veçantë, pra në rritjen e numrit të zonave të veçanta për rreth kisha manastireve ortodokse dhe fuqizimin e kompetencave me tendencë të shkumit drejt statusit të zonave eksterritoriale ose eksterritorialiteteve rreth kisha dhe manastireve ortodokse serbe në Kosovë. Ne besojmë që Kosova duhet të ketë dialog, ne besojmë që Kosova duhet të ketë edhe kompromis, por para se të flasim për llojin e kompromisit ose për cilësinë e kompromisit, duhet të flasim për premisat në të cilat nisemi. Ajo do duhet të ishte që Kosova të ketë një marrëveshje përfundimtare me Serbinë dhe që Serbia nuk e njeh shtetin e Kosovës, por e njeh subjektivitetin e shtetit të Kosovës, përkatësisht të drejtën e vetëvendosjes së brendshme dhe së jashtme, dhe pastaj mund të diskutonim se cili kompromis i mundshëm çon në këtë synim. Kjo që ka nisur Kurti është në rrugën e vjetër e do të përfundon në rezultatet e vjetra. Pra, nëse e kuptova, ju po fajsoni zotin Kurti që nuk pranoi Shtetet e Bashkuara si ndërmjetës në mandatin e tij të parë, nëse i referohemi atyre muajve që ishte kryeministër? Vetëm këtë, duke mos pranuar Shtetet e Bashkuara si ndërmjetës, ai refuzoi edhe zgjidhjen përfundimtare të çështjes mes Kosovës dhe Serbisë. Pra, ky është një refuzim i dyfisht, mund të themi. Pra, refuzim i ndërmjetësuesit që janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e duke refuzuar këtë, refuzoi edhe zgjidhjen përfundimtare. Ne në Kosovë i trajtojmë si dy linja historike që kanë qenë në raportin me Serbinë.
Njëra linjë ne quajmë ka qenë linja e autonomisë, pra autonomiste për nga metocia, e cila është reduktuar ose shpjeguar që kanë thënë ne nuk jemi as me Shqipërinë e as me Serbinë. Ndërsa linja e dytë ka qenë linja e shkputjes përfundimtare me Serbinë, e cila është kurorzuar në dy drejtime, shpesh si drejt për bashkim me Shqipërinë apo bashkim direkt me Shqipërinë. Kështu që ne i takojmë linjës së dytë sepse besojmë që vetëm atëherë Ballkani mund të ketë një drejtësi politike e cila mund të çojë në një bashkëpunim ekonomik i cili është i domosdoshëm. Ne nuk e duam shkputjen me Serbinë për ta hequr qafën Serbinë, por e duam shkputjen me Serbinë për ta nisur bashkëpunimin e barabartë ekonomik rajonal se jo dhe evropian. Sa i përket propozimeve të zotit Kurti, shumë kush e konsideroi taktik të mirë për të qenë ofensiv, për të vënë në pozicion inferior presidentin Vučić. Shumë kush e konsideroi si një zvarritje të procesit deri mbas zgjedhjeve vendore. Të tjerë nuk e kuptuan çfarë do të thotë marrëveshje paqeje me Serbinë kur lufta ka përfunduar, është marrëveshja e Kumanovës që konsiderohet si e tillë. Tani për neve as nuk është prolongim i procesit dhe as nuk është ndonjë taktikë e cila e zmbrap Serbinë. Lejoni shumë shkurt të shpjegoj këtë. Pra ne besojmë, ashtu siç ka deklaruar vetë kryeministri Kurti, që Kurti edhe ka pranuar procesin e Brukselit, e keni në deklarimin për mediat shqiptare në pas takimit, ku thotë ne do të marrim pjesë në procesin e dialogut. Po, se është takimi i radhës me 25. Po, dhe ka pranuar kornizën e procesit e dialogut. Pra, nuk ka prolongim, ka deklarime të thekseve populiste për konsum elektoral sepse kemi zgjedhjet lokale në vjesht. Kjo është sa i përket prolongimit, sa i përket stepjes ose zbrapsjes së Serbisë ose pozicionin e Kosovës, duket që ata që kanë kuptuar kështu ose se kanë marrur vesh ose janë mund të themi edhe me një farë naiviteti të politikës të jashtme. Nëse në një proces negociues përmes të dy palëve, njëra palë del me propozimet e veta në publik, ndërsa pala tjetër dhe ndërmjetësuesi nuk del, ajo që nënkuptohet në këtë proces është që pala që nuk është deklaruar për propozimet e veta dhe ndërmjetësuesi që nuk është deklaruar për propozimet e asnjëres palë, nënkupton që është më afër me palën që nuk është propozuar. Propozimet e Kurtit janë propozime për Kosovën, nuk janë as për ndërmjetësuesin e as për Serbinë. Për konsum të brendshëm. Në fakt janë edhe kontradiktore disa prej tyre. Ai kërkon largimin e njërit nga zyrtarët e delegacionit serb prej delegacionit, në ndërkohë që thot në pikën e 3 që ne adresuam çështjen e të pagjeturve, në ndërkohë që ka akuzuar njërin nga ata që ata janë përgjegjësit për të pagjeturit, e në anën tjetër duke kërkuar largimin nga delegacioni njërit prej zyrtarëve, ai po e amneston Vučićin. Vučići ka qenë ministër i Miloševićit, ministër për propagandë. Si mund ta amnestosh presidentin e Serbisë nga gjenocidi i pretenduar serb te kryeministrit Kurti e ta adresosh një zyrtar me postë. Pra kjo më shumë se sa akuzë edhe, si më thonë, vendosje me shpatulla për muri Serbinë, kjo është një amnestim që Kurti ja bëri Vučićit qysh në takimin e parë, nga krimet që janë bërë në Kosovë dhe nga përgjegjësia e tij, nëse jo direkte, indirekte. Dhe mos harroni se presidenti Vučić ka pas deklarime të tmerrshme në Kuvendin e Republikës së Serbisë, të cilat kanë qenë tërësisht fashiste. Po. Dua të prek pak asociacionin e prekët Shkaraziu, duket se është edhe çështja më e nxehtë, ndoshta në bisedimet, insistojnë Shtetet e Bashkuara, Bashkimi Evropian, por dhe vetë Serbia për ta zbatuar atë. Kemi pasur një deklaratë ambasadorit amerikan që thotë ajo është një marrëveshje që duhet zbatuar, madje i kujton zotit Kurti që historia nuk nis edhe me qeverinë e tij. Duhet të parë për të gjetur një zgjidhje rreth kësaj çështje më shumë se sa ti iket kësaj çështje, e cila me sa duket do të rikthehet në një formë apo në një tjetër gjatë gjithë kohës së dialogut. Tani janë dy mundësi. Ata të cilët deklarojnë që tani dhe Kurti është bashku, që ne nuk negociojmë për asnjë çështje të brendshme, ne nuk e pranojmë asociacionin e këtu. Të gjithë
ata që kanë pasur këtë qasje kanë përfunduar duke negociuar çdo gjë nga pak dhe çdo gjë kompromis në secilën fushë nga pak. Ne besojmë që Kurti tashmë ka pranuar asociacionin, por ai po luan me terma fjalësh për shkak se një kompani e cila udhëheqet nga Catherine Ashton, ish zyrtare lartë të BE-s më herë, tani që punon si këshilltare për Lajçak, ka dorëzuar një dokument 16 faqesh sa i përket asociacionit dhe ka tentuar të shpjegojë se si duhet të implementohet i njëjti asociacion i vitit të 2015, përveç se duhet përdorë emërtime dhe terma të tjerë. Pra duhet të mos përdoren kompetencat ekzekutive, por ai ti ket dhe ti ushtroj ato. Duhet mos përdoret termi i asociacioni komuna me shumicë serbe, por një emërtim tjetër sepse nuk do të jetë asociacion vetëm një etnik, për shkak se në këto komuna ka dhe minoritete të tjera, ndonë si janë pakicë dhe pa përfillshme. Pra, Kurti e ka pranu, ky presion ndërkombëtar nuk është presion ndaj Kurtit. Ky është presion ndaj shoqënisë në Kosovë që është kundër për ta pranuar këtë. Në fakt, kjo është dëshira e Kurtit që tani, pasi që e ka pranuar këtë proces, të duket që po e ndryshon sadopak këtë dokument ose këtë koncept të organizimit territorial, dhe në anën tjetër duket që ka një farë presioni ndërkombëtar që ai në fund thotë që për të ruajtur marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian ne u dash ta pranojmë këtë. Pra, mendon se është e koordinuar? Nuk e di nëse është e marrur vesh, por besoj që të dy palëve ju shkon përshtatje dhe ka burimin pasi që janë marrur vesh. Kur po them janë marrur vesh për rrugën dhe procesin dhe rezultatin e dialogut. Jo detyrimisht janë marrur vesh se çka thot njëri ose tjetri, por se çka thot njëri ose tjetri i kontribuojnë dakordimit tyre që e kanë pranuar procesin e dialogut dhe rrjedhimisht e kanë pranuar ndërmjetësuesin dhe kornizën e ndërmjetësuesit, është krejtësisht e qartë për ne. Zoti Molliqaj, faleminderit shumë që ishit sot me ne. Ditë të mbar. Faleminderit për mundësinë, mirupafshim.